është veç me e kryer. Dhe mirë që është e kryer. Por gjithsesi që në interes të Republikës është të shkohet tutje me një 3 buxhete. Pi cila buxheti kryesor është buxheti i Republikës edhe pagat edhe parandalimi bankrotimi shtetënor apo government shutdown që në anglisht në Amerikë. Dhe ky është një kompromis, para kompromis që duhet bërë, edhe u i di parimore, gentlemenësh edhe zonjash në nesër pres këtë ta plasoj presidenti Osmani. Natyrisht nga deklaratat e këtilla sot, i shoh të gjithëve, i shoh vetëm për konsum politik, pasi konsideroj që nesër edhe mund të krijohet një momentum i ri, edhe të prevalon interesi shtetënor, arsyeja shtetënore para luftës politike dhe përgjegjësive që mund të marrin. Që do me thonë, që do me thonë që në qoftë se nesër ka qëndrim të këtill, atëherë nuk prapë shoh elektoralisht gabim strategjik të LDK-s dhe PDK-s. Se në qoftë se shkohet me këtë, nuk po di cila është mençuria këtu politike, në qoftë se shkohet me këtë qasje, kjo ka më konë armë shumë e fortë zgjedhore elektorale e vetëvendosjes në dorë. Sepse përgjegjësim për mos miratimin e buxhetit, me kësi qëndrimi, logjika më thotë që do ta marrin LDK-ja. Po pse o blejmë ku qeveria o ajo që duhet me bërë buxhetin, jo opozita,